Lokomotiva me vagon që bartin zehe nuk u ndes as mërkurën. 210 minatorët e Kishnicës e të Artanës nuk i vu në funksion as mjetet e tjera të punës. Mos ekzekutimi pagave për muajin prill u bë shkak që ata të hynë në grevë. Aty ne kanë qenë me tetin në rrugën, ne na kanë dhënë sa investitë skem. Nga ky vendim nuk do të zbrapse ndërsa menaxhmenti t'u ekzekutoj pagën për muajin paraprak. Kushte normale këto dashme marrë me 6 deri në 10, nuk i kanë marrë, e kanë bërë një protestë dhe veç një kërkesë, kanë ekzekutimin e pas. Sipas menaxhmentit Trepqës nuk ka mjete financiare. Drejtori i njësisë Kishnicë Artan, Fisnik Frango, derisa thotë se patën shitje, arsyeën e mos ekzekutimit të pagave thotë se nuk e di. Më 5 maj kemi bërë shitje diku 220-230.000 euro. Shumë kjo që i të i kalon pagesat e minatorëve të komplet njësisë biznesore, Artan Kishnicë. Të premtën kemi zhvilluar një takim pa paralajmërim me kryeshefin. Na u është premtuar që të hënën ose të martën pagat ju ekzekutohen minatorëve, por përse nuk kanë dalë, përgjigjen kërkojeni tek menaxhmenti. Por kryeshefi i Trepqës Faton Ahmeti zgjodhi të mos përgjigjet në pyetjet e televizionit se kur pritet që minatorët të marrin pagën. Sidoqoftë, minatorët thonë se për një ditë nga miniera Artanës nxirren rreth 200 ton zehe, por tash e 8 ditë nuk u nxorr as edhe 1 kilogram.